Parazi ishte vendose në rjesht pothuajse e çdo deputeti, çdo kryetari partie, çdo drejtues qarku, madje edhe çdo aspiranti për kandidat për kryetar bashkie në funksion të zotit bash. Në çfarë mënyrë? Janë vendosur në rjesht, sepse kjo që është të gjithë me dekrata publike për zotit bash nga dita e parë deri ditë. Madje ditët e fundit identifikuan. Pra, un këtu spekuloj arsyeshëm që zoti Nishani thotë që ata nuk kanë shprehu vullnetin e tyre, po janë detyruar, pra është në mos respekt të kolegëve të tij, që në qoftë se të njëjtën gjë mund të themi edhe për drejtuesit e institucioneve shtetërore. Pra, jo, po flasim se tjetër gjë është kur diku ti ke një pag, merr një rrog dhe nuk ke profil politik, është krejtësisht krahasim tjetër, dhe tjetër gjë është kur ti je figurë politike që ke mbrapa votues që të përfaqësojnë dhe i përfaqëson. Dhe nga ana tjetër, sipas ke integritetin dhe këllë që të thuash mendimin tënd, dhe nëse thua mendimin tënd, kjo është pa diskutim i paragjykuar se dikush thotë që të detyroj, që s'po kuptoj. Domethënë, një individ në Partinë Demokratike ka të drejtën të thotë kujdo mos shprehni vullnetin tuaj, nuk mendoj që kjo qëndron. Po, sepse çdo njeri, pra çdo dhe Zoja Duma e konsideroni koincidencë dhe zgjedhje të lirë faktin që çdo kryetar partie apo çdo aspirant për kryetar bashkie kanë qenë me zotin Basha dhe me asnjën prej kandidatëve të tjerë? Lidhja me Bashën e deputetëve, e kryetarëve degëve, po patjetër mund të jetë një lidhje dhe organike, zoti Peka. Mund të jetë një lidhje organike, është një lidhje e karrierës së tyre në kuptimin e bashkë sakrificës së tyre. Është normal shumë fare që nëse le që ju keni këtu një person i cili në një farë mënyrë e ka thënë para të tjerëve këtë. Dhe po nis nga vetja. Po. Nuk ka qenë kërkesë e zotit Basha kur un kam qenë në një televizion tjetër dhe kam thënë po, do të votoj Lulzim Bashën dhe po e thyej etikën. Këtë po e them rehat fare. Pra e keni votuar Lulzim Bashën dhe jo. Dhe po e thyej etikën që po e them. Sepse ajo që un kuptoj, dhe pse e kam thyer këtë etik. E kam thyer këtë etik duke e thënë këtë, sepse ajo që kuptoj un për dinamikën dhe delikatën që ka sot Partia Demokratike është një gjë e madhe. Dhe këtë nuk jemi më në konflikt interese se s'ka më fushat që unë mos ta them. Se do ishte konflikt interesi po ta thoja në kundërshtim me interesat e ndonjë kandidati tjetër. Unë e shikoj domosdoshmëri të plot faktin që Partia Demokratike kërkon një leadership të gjerë dhe mbajtës i madh i diversiteteve brenda Partisë Demokratike, i të ndryshmeve. Unë liderin çarës, përndarës dhe le të themi të fokusuar vetëm në një linjë Partisë Demokratike, nuk e kuptoj dot që mund të jetë lideri i cili vërtet mban atë Big Party, partinë e madhe demokratike e ndërtuar nga lideri vet historik, për mua me një genialitet politik në kuptimin që mbajti shtresat shoqërisë shqiptare që nuk i mban dot një parti e dytë në Shqipëri. Sepse ka mbajtur çime dhe këtu është fshatar, shtresë mesme, elitë, përsekutuar politike etj. Etj. Dhe kjo parti kërkon këllçe dhe stomak të madh për çonë gjerë. Në këtë kuptim, momenti që leadershipi i Partisë Demokratike vë në dyshim gjerësinë e Partisë Demokratike, unë mendoj që është moment